falë që më një dhe krizë më pronë. Po, vëlla, dhe unë e thë natë një këmë një. A më komandant, unë e së mëjë me dhalojme. Lutë, më mëjë vëlloj, nuk mëjë më ka dekë në duër. Ko kom të hongër bukë. Ko fa. Edhe unë është pasha zotë, nuk përdi shumë më. Batë së kulli e këna hu pronë. Ta? Së kulli ka robesh më urbatë. Bërë, bërë.